Tik tok. Përshëndetje, unë jam Roni, kjo është intervista jeme 60 sekundësh për Prive. Konga e re kur? Coming soon. Dafinën çka kishe përshkruar me një fjalë? Magic. A ke rrit në intervista? Jo. Për çka je më shumë të krenar? Për veten tëmë. Komenti që ki kur ishe fotot me shumë kilograma shumë se sa. Çka ke bëu djol? Lidhje serioze detaj sa i kishe konsideruar një jetë? Një. Detaj i parë që tërheqte një femër? Personaliteti. Sa shpesh e praktikon sexting? Not that much, to be honest. Sa flirt i jepi një din 10? 11. Konga favorite e kit konave për ty? Për momentin bë manitel. Cilin projektonin kërë në gënë thuja pas na fut kot? As një, as kësha thonë. Sa të janë shtu 0 në logari, këto 2 vjetë e fundit? Beep. Qyre ka pas username-in një fake account i joti? Shkom pos kërë. Në gjarja që kule kujton, t'je psiklet. Some decisions I made. Sa herë u konë Roni në një stacion policor? Disa herë. A manë shëqnin me eksa? No. Mardhënjën me semin, qyshe kishe definu? Kolege. Yes. So, gjithë pëjditë të zero, ha? Pëjditë të zero, kolege. Na paska ikë diçka medjave, na këna ga bu po gëtë. Këni ga bu po. Në shtratë, sa zgjatë me sëtarisht një mardhënjë seksuali e Ronit? Let's say 20 minutes. Okay. First round. Ah, first round. Paska punë.